jo. Et crec que se quedes allà. Per quan demà ten dia urdoni, demà dia jo. Per què n'hi shpenzua per ta prodhua? Janë të tanë këtë ditë, nuk po bërë la shpenzimi këtu me. Nuk po bërë la shpenzimi këtu, mbyllim të sezot në andimoj shtetit. Në andimoj pak shtetit, në e për sesionim, të pakën. Keni mandë e sesionim? Asë një herë, nuk bërë sesionimin e kanë marë atë tjertë, jo neve. Këtu është në tërë Shqipëria, është qyteti Fjerit, është Roskovecë, është Suku, Dronovica, të gjithë të përmet. Shpa në po pankarta që kene në dorë, në krapë? Ne jemi mbrojtit protestës. Jo, nuk jam protestës. Këtër do t'ja qojmë ti marri kjevritartë, se ma se u duon atyre, të shpëtojmë dhe neve. Ose të ikim më mirë neve të gjithë përmet dhe le të ri kjevritartë tuja. S'kemi qa pejme. Po, kemi emigruar të gjithë të përmet, jam tërë me kredi. Janë tërë me borgje. Ku e kaj, të vi ministri bujësisht, t'ja qojmë atijet, t'ja paketojmë atijet, t'in zjenë analizët e. Ordja, të e fasë. Të me të të ndonjë si politikët e të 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 të